الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ये सूरत अनआम की आयात हैं 152 से 154 तक तर्जुमान का ये है Këto janë ajete nga 152 deri në 154 të surës Al-An'am. Përkthimi i tyre është: Thuaju, e janë t'ju lexoj çfarë ju ka ndaluar Allahu, të mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim, dhe ai ju ka urdhëruar të silleni mirë me prindërit, të mos vrisni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë, sepse ne ju ushqejmë ju edhe dhe ata. Të mos u afroni veprave të turpshme, qofshin të hapta apo të fshehta, dhe të mos ja merrni jetën dikujt, të cilën Allahu e ka shenjtëruar, përveç se kur e kërkon drejtësia. Kështu ai ju porosit me qëllim që të kuptoni. Dhe mos ju afroni pasurisë së jetimit përveç se në një mënyrë që është më e mira, derisa jetimi të arrijë pjekurinë, dhe plotësoni me drejtësi matjen dhe peshimin. Ne nuk ngarkojmë askënd për te mundësisë së tij. Dhe kur të flisni, zbatoni drejtësinë, qoftë edhe për të afërmit tuaj. Dhe besën që i keni dhënë Allahut, plotësojeni. Kështu ai ju porosit që të reflektoni. Me të vërtet, kjo është rruga ime e drejtë. Prandaj, ndiqeni dhe mos shkoni rrugëve të tjera që ju largon nga rruga e tij. Kështu ai ju porosit që të keni takwa, pra druajtje ndaj Zotit.
बात का जिक्र हुआ था Në fjalimin e gjumas së kaluar, कुरान करीम kisha folur që derisa Kurani famlart kishte filluar të zbritej në muajin e Ramazanit, këta të dy kanë një lidhje të veçantë me njëri tjetrin. लेकिन इस ताल्लुक Dhe se ne mund të përfitojmë nga kjo lidhje vetëm nëse gjatë muajit të Ramazanit jo vetëm të recitojmë Kuranin, por edhe të thellohemi në urdhrat e tij dhe gjithashtu të përpiqemi të bëjmë ata urdhra pjesë të jetës sonë. Përndryshe, qëllimi për të cilin Kurani famlart ka zbritur nuk plotësohet në jetën tonë. इस बारे में जगह फरमाते हैं कि कुरान का मकसद था वैश्याना Mesiu premtull Islam në një libër të tij thotë, इंसानी अदाब से मुहज़्ज़ब इंसान बनाना qëllimi i Kuranit ishte që njeriu और अहकाम के साथ që ai njeriun nga gjendja shtazore ta sillte në gjendjen njerëzore. Pastaj të jepte edukat nëpërmjet së cilës ai të ishte i aftë të zbatonte porositë dhe urdhrat e shariatit dhe duke kaluar këto faza të pasqyronte atributet e Zotit. Më pas ai thot, duhet të kemi parasysh që Kurani famlart përmban udhëzimin edhe teorik edhe praktik. Në fjalët Ihdina Siratal Mustaqim, pra udhëhiqna në rrugën e drejtë, përmendet udhëzimi teorik, ndërsa në fjalët Siratal Ladhina An'amta Alehim, në rrugën e atyre të cilët i bekove, përmendet udhëzimi praktik, që paraqet rezultatet më të plota e të përsosura që mund të arrihen. Siç një fidan që mbillet derisa nuk rritet dhe nuk lulëzon, nuk mund të jap lule dhe fruta. Në të njëjtën mënyrë, nëse ndonjë udhëzim nuk i ka fare rezultatet atëherë të plota e të përsosura, atëherë ai është i shterur, sepse nuk e ka forcën e zhvillimit. Ndërsa Kurani famlart është një udhëzim i tillë të cilin duke zbatuar njeriu mund të arrijë zhvillimet më të larta dhe mund të krijojë lidhje të vërtetë me Zotin. Veprat e mira të tij që ai bën në udhëzim të Kuranit i përngjajnë shembullit që ka dhënë vetë Kurani, pra të atij të një peme të bekuar e të pastër, degët e së cilës rriten dhe lulëzojnë e shkojnë deri në qiell. E njëjta gjë ndodh edhe me veprat e njeriut, të cilat mbajnë një shije dhe freski të veçantë për gjithmonë. Pra, nëse do të recitoni Kuranin famlart duke përmbushur detyrën e leximit ashtu siç duhet, duke pasur edhe vëmendje për të praktikuar porositë e tij, atëherë njeriu praktikisht gëzon një ndryshim të qenësishëm, të pajisur me vlerat morale në veten e tij. Mesiu premtull Islam tha se duke ndjekur Kuranin, njeriu nga një gjendje shtazore mund të kalojë në një gjendje më të kulturuar dhe pastaj arrin edhe ta shoh Zotin, pra shenjat dhe atributet e tij. Kur flasim për njeriu që sheh Zotin, do të thotë ai që krijon një lidhje të vërtetë e të gjallë me Zotin, shembullin e të cilit Kurani e ka dhënë me pemë të pastër. Allahu i Madhërisht thotë: Asluha thabitun wa faruha fis sama. Rënjet e saj janë të vendosura mirë, ndërsa degët e saj arrin deri në qiell. Duke sqaruar këtë ajet, Mesiu premtull Islam thotë: në këtë ajet Allahu i Madhërisht ka sqaruar se besimi është si një far që mbillet dhe pastaj shndrohet në pemë, ndërsa veprat e njeriut janë si vaditje që i bëhet asaj peme. Kurani famlart sjell shembullin e bujkut, se si ai hedh far në tokë. Në të njëjtën mënyrë njeriu mbjell besimin. Në rastin e parë, pra atë të bujkut, ai bën vaditje, ndërsa në rastin e dytë njeriu bën vepra. Prandaj duhet të keni parasysh se besimi pa vepra është njësoj si një kopësht që nuk ka sistemin e vaditjes. Nëse kopshtari nuk kujdeset për një pemë që mbjell, ajo thahet. E njëjta gjë ndodh edhe me besimin. Në Kur'an Allahu thot: "Walladhina jahadu fina", do të thënë ai që përpiqet në rrugën tonë,
Allahu thot se ne I tregojmë atij rrugët tona. यानी तुम Ky ajet tregon se nuk mjaftojnë punë të lehta, por duhen përpjekje të mëdha. इसलिए आपने फरमाया Për këtë arsye, Mesihu Premtull Islam tha që njeriu të zbatojë urdhrat e sheriatit dhe duke kaluar këto faza të pasqyrojë atributet e Zotit. Ai gjithashtu tha se kjo punë nuk është e lehtë, por kërkon shumë përpjekje. जो तुम्हें बनाना चाहता है उस वक्त बन सकते हो जब शरी हदूद जो लगाई हैं कुरान के जो अहकामात दिए हैं उनको मरहलावार अपने ऊपर लागू करो Pra, siç u kam thënë më herët, që zbritja e Kuranit gjatë muajit të bekuar të Ramazanit mund të na sjellë dobi atëherë kur porositë e tij t'i bëjmë pjesë të jetës sonë. Kur jetën tonë बस ta kalojmë जैसा कि në përputhje me ato porosi, रमज़ान शरीफ e kur të bëjmë përpjekje të shumta në këtë rrugë, edhe sikur na duhet ta vëmë veten në vështirësi. जब हम इसके Vetëm atëherë mund të kemi lidhje me Zotin e Madhërisëm. इसके मुताबिक Vetëm atëherë mund të kuptojmë siç duhet qëllimin e zbritjes së Kuranit. Kështu që Ramazani kur në njërin anë na ngarkon me obligime dhe përpjekje fizike, pra heqje dorë nga të ngrënit e të pirët e tjetira, në anën tjetër na këshillon të përpiqemi तभी हम edhe për ta studiuar mirë Kuranin famlar dhe pastaj porositë e tij t'i bëjmë pjesë të jetës sonë ये रमज़ान në mënyrë që qenjet tona të nxjerrin degët që puthen qiellin, që puthen me qiellin, që krijojnë kontakt me Zotin e lartësuar, të cilëve Zoti u dëgjon lutjet. Andaj forcojini rënjet e besimit dhe bëni vepra të tilla që të jenë si degë që mund të shkojnë deri në qiell, अमली ज़िंदगी को që lutjet tuaja të pranohen te Zoti i lartësuar. Edhe në ajetet që kam recituar, Allahu i Madhërisëm ka përmendur disa porosi, të cilat gjithashtu janë mjete për të na mundësuar afrimin me Zotin, të cilat na bëjnë të ecim në rrugën e takuas, pra atë të devotshmërisë, të druajtjes, të respektit ndaj Zotit, të cilat na tërheqin vëmendjen për përmbushjen e detyrimeve që kemi ndaj Zotit dhe ndaj robërve të Tij. Besoj se i kuptuat ato porosi kur e kam lexuar përkthimin e tyre, por për t'ju kujtuar do t'ju lexoj edhe një herë. हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद की तरफ Mas pari, रहनुमाई करने वाली Kurani thot në këto ajete, mos i shoqëroni Allahut asgjë dhe askën në adhurim. क्या अहकामात Kjo është e para. से बता देता हूँ फरमाया Së dyti, ये बात याद रखो mirësjellja ndaj prindërve gjithashtu është shumë e rëndësishme. Andaj të mos e harroni edhe këtë. करना इंतहाई अहम Madje thot që është ndaluar është haram që të keni keqsjellje ndaj prindërve. Së treti, të mos vrisni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë. Së katërti, të mos u afroni veprave të turpshme, qofshin të hapta apo të fsheta. Së pesti, të mos ia merrni jetën dikujt të cilën Allahu e ka shenjtëruar, përveç se kur e kërkon drejtësia. Pastaj Zoti ka shpjeguar të gjitha hollësitë se në çfarë rrethanash bëhet përjashtimi. Së gjashti, mos ju afroni pasurisë së jetimit. Së shtati, pasurinë e jetimëve kthejani kur ata të arrijnë pjekurinë. Së teti, plotësoni me drejtësi matjen dhe peshimin. Së nënti, drejtësinë duhet të bëni në çdo rrethan, madje as të afërmit dhe shokët tuaj nuk duhet të bëhen pengesë për ju që të bëni drejtësi. Dhe
Së 10 në këto ajete Allahu thot, plotësojini premtimet që keni bërë. Dhe pastaj tha se në çdo rast përpiquni të t'i përmbaheni rrugës së drejtë. Pra këto ishin hollësitë e këtyre porosive. Dhe në fund thot se njeriu mund të ketë takua, druajtje ndaj Zotit vetëm kur i zbaton këto porosi. Pra vetëm atëherë ai mund të jetë i tillë që kërkon afrimin me Zotin. Gjëja e parë që Allahu i lartësuar ka porositur, madje e ka theksuar shumë, është që të mos bëni shirk, të mos i shoqëroni askënd dhe asgjë në adhurim atij, që është Zoti juaj, që është krijuesi juaj, që ju a rregullon aftësitë mendore, fizike dhe shpirtërore, që ju mundson të gjitha bekimet. Cili i mençur mund t'i shoqërojë diçka në adhurim një Zoti kaq bekues? Megjithatë, njerëzit nuk e kuptojnë dhe bëjnë shirk. Nuk thellohen as për të ditur se cili është kuptimi i shirkut dhe habitesh se si arrin të krijojnë zota edhe përballë Zotit të Madhërisëm. Kjo gjendje mbetet prezente në çdo kohë te njerëz të ndryshëm. Për këtë arsye, profetët kur vinë, më së pari japin mësime kundër shirkut. U tërheqin vëmendjen njerëzve për të krijuar lidhje me Zotin. Shirku është një mëkat për të cilin Allahu i Madhërisëm tha se nuk do ta falë. Lidhur me këtë, Mesiu i premtuar al-Islam thot, çdo mëkat mund të falet përveç shoqërimit të dikujt apo diçkaje me Allahun në adhurim, sepse ai është një mëkat i pafalshëm. Inna shirka la zulmun azim, thot Kurani, me të vërtet shirku është një mëkat shumë i madh. Këtu shirku nuk do të thot vetëm adhurimi i gurve, por është edhe shirku i mjeteve materiale. Domethënë, njeriu të mbështetet tërësisht në mjetet e kësaj bote. Mëkatet e tjera janë si duhani edhe nga të cilat njeriu mund të heqë dorë. Por shirku është si drogë dhe njeriu krijon kaq shumë varësi nga ai, saqë zor se tërhiqet. Në një vend tjetër, Mesiu premtuar al-Islam sqaron, ka 3 lloje shirkësh. I pari është ai më i hapur dhe më i hapuri dhe më i përgjithshmi që njeriu të adhurojë idhujt, pemët e tjera. Disa njerëz adhurojnë edhe pemë. Shirku i dytë është që të mbështetesh tërësisht në mjetet materiale, duke kujtuar se po të mos bëhe ajo punë, do të shkatërrohesh. Pra, duke u bazuar tërësisht, duke u mbështetur tërësisht në një punë të caktuar. Aq shumë sa që ta kujtosh atë si shpëtim për jetën tënde. Edhe ky është shirk. Shirku i tretë është që njeriu të kujtojë për diçka veten e tij përballë Zotit. Domethënë të kujtojë se ai vetë ka aftësi të bëjë diçka. Zoti thotë se ai nuk mund të bëjë vetë. Pra, Zoti thotë se njeriu nuk mund të bëjë vetë. Prandaj besimtarit i thotë që të thotë patjetër, të përmend patjetër inshallah në dash Zoti. Pra. Mesiu premtuar sa më thotë, në këtë kohë me një mbretësie logjike, në përgjithësi njerëzit nuk janë të përfshirë në shirkun e hapur,
por për shkak të zhvillimit material janë të zhytur në shirkun në mjetet materiale. Domethënë, mjetet materiale njerëzit i kujtojnë gjithçka dhe gjithë mbështetja e tyre është vetëm në ato. Dikush pasurinë e tij e kujton si Zot, dikush punën e tij, dikush pronarin e tij dhe bëhet lajkëtar i tij. Kur njeriu mbështetet më shumë se sa duhet në mjetet e kësaj bote, atëherë ai harron qëllimin për të cilin është krijuar. Mesiu premtuar Islam thot, kur diçka besohet skajshmërisht, kur diçka besohet si skajshmërisht e nevojshme, ajo merr kuptimin e Zotit. Pra, kur njeriu mendon se pa të nuk ka jetë, atëherë atë e vën përballë Zotit. Pastaj lidhja e tij me të shndrohet në adhurim. Ndërsa i denjë për adhurim është vetëm qenia e Zotit të madhërisëm. Allahu thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Unë i kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Çfarë është adhurimi? Lidhur me këtë, Mesiu premtuar Islam thot: "O njerëz, adhurojeni atë Zot që ju ka krijuar ju. Vetëm atë kujtojeni si mbështetës të punëve tuaja. Pra, të gjitha punët tuaja t'i kujtoni si ato mund të përfundojnë dhe mund t'ju sjellin sukses vetëm me ndihmën e Allahut. Ky është adhurimi i Zotit. Mbështetja duhet të jetë vetëm tek ai. Mesiu premtuar Islam vijon i denjë për t'u adhuruar është vetëm ai i cili ju ka krijuar. Vetëm ai është dhe do të mbetet i gjallë. Domethënë, nëse keni zota të tjerë të kësaj bote, ata do të përfundojnë dhe do të mbetet vetëm Zoti. Besimi i sinqert është ai që të krijosh lidhje të veçantë me të dhe gjithçka karshi ti të konsiderosh si asgjë. Nëse dikush i mban për zemër më shumë se sa duhet fëmijët apo prindërit ose dikë tjetër, aq sa gjithmonë shqetësohet për ta, atëherë edhe ky është idhujtari. Idhujtaria nuk është vetëm të kesh një idhull prej guri përpara e ta adhurosh e të bësh sejdë para tij, siç është e përhapur në fen hindu. Dashuria kur kalon masën e duhur, gjithashtu është adhurim. O njerëz, Mesiu premtuar Islam thot: "O njerëz, adhurojeni atë Zot, të vetëm, të cilin ju ka krijuar ju dhe pasardhësit tuaj. Është nevojshme t'i druheni atij të plotfuqishmi, që ka krijuar tokën si shtrat dhe qiellin siç atij, dhe ka lëshuar ujin nga rret që ju të keni ushqime të ndryshme. Andaj, ju duke qenë të vetëdijshëm, mos i shoqëroni Zotit në adhurim atë gjë që është krijuar për dobinë tuaj." Duke folur për realitetin e adhurimit, Mesiu premtuar Islam thot: "Qëllimi përfundimtar i krijimit të njeriut është pikërisht adhurimi. Adhurimi i vërtet është ai që njeriu të heqë çdo lloj papastërtie dhe shtrembërie nga vetja e tij dhe zemrën ta pastrojë ashtu siç bujku e pastron tokën. Arabët kanë një shprehje, murun marbudun, domethënë siç kohli, domethënë boja që përdoret në çepalla, siç kohli shtypet dhe bluhet aq holl sa që bëhet i përshtatshëm të përdoret edhe në sy. Në të njëjtën mënyrë, njeriu nuk duhet të ketë asnjë gur, ashpërsi apo pabarazi në tokën e zemrës dhe ajo pra zemra të jetë kaq e rrafsht sa që aty të mbi vetëm shpirti. Pikërisht ai quhet adhurim. Një pastrim të tillë kur i bëni pasqyrës, ajo ju tregon pamjen sa më të qartë. E kur i bëni tokës, ajo prodhon fruta të lloj-llojshme. Njeriu që është krijuar për adhurim, nëse e pastron zemrën e tij në këtë mënyrë, pra në të njëjtën mënyrë, saqë të mos ketë më asnjë lloj guraletsi,
shtrembërie apo pabarezie në zemrën e tij, atëherë ajo pasqyron Zotin. निसार करो Unë sërish ju them se pikrisht në një zemër të tillë mbin dhe lulëzojnë pemë dashurie me Zotin e Madhërisëm, të cilat japin ato fruta të shijshme e të pastra që meritojnë fjalët ukuluha daimun. Pra në Kur'an përmendet që fruta e asaj peme është e përhershme. दूसरी जगह आपने इसकी वजाहत फरमाई कि हजरत इज्जत के सामने दायमी हुजूर के Në një libër tjetër, Mesiu Premtuar Islam sqaron të qëndrosh me përullësi absolute para Zotit nuk mund të ndodh pa pasur dashurinë personale me të. Me dashurinë nuk e kam fjalën për dashuri të njëanshme, por e kam fjalën për të dyja dashuritë, pra që buron edhe nga krijuesi, edhe nga i krijuari, domethënë robi. तरफा मोहब्बत नहीं Kur njeriu ka një dashuri të tillë ndaj Zotit, edhe Zoti i kthen përgjigje, e cila i bie si një vetëtim, dhe ashtu siç njeriu pson vdekje apo tronditje të menjëhershme nga vetëtima, në të njëjtën mënyrë edhe kjo vetëtim i djeg njeriu të gjitha dobësitë njerëzore dhe e merr si fron zemrën e tij. Pra, kjo do të thotë se dashuria jonë ndaj Zotit duhet të jetë e fortë, e zjarrt. Edhe Ramazani ka një zjarmi, e cila ja djeg njeriu të dobësi dhe veset e tij, dhe spiritualiteti i hedh rrënjë në gjithë qenien e tij. Ky është edhe qëllimi i krijimit të njeriu, dhe pikërisht ky është edhe qëllimi për të cilin neve na vjen Ramazani. Mesiu Premtuar Islam këtë lloj adhurimi ndaj Zotit pret nga ne, जला दे और तमाम që dashuria jonë ndaj Zotit të mbizotërojë të gjitha dashuritë e tjera, sepse vetëm atëherë ne mund të largojmë të gjitha llojet e shirkut nga zemra jonë. Allahu na mundsoft që gjatë këtij Ramazani të bëjmë adhurim të tillë, i cili të rënjoset përjetësisht në qenjet tona. और जब ये मायार हासिल हो Porosin e dytë që dha Allahu në këto ajete është që तुम पर गालिब आ जाती है të sillesh mirë me prindërit. तमाम किस्म के शिरकों से इंसान आजाद हो जाए Edhe kjo renditje është një renditje natyrshme që është pjesë e jetës së njeriut. तौफीक अता फरमाए उसकी मोहब्बत Pas qenies së Zotit, në fakt janë अल्लाह ताला prindërit të cilët kujdesen për fëmijët e tyre, i edukojnë, i rrisin në mënyrë të denjë. Edhe ata prindër që janë की ज़ात के बाद më të varfër इस दुनिया में përpiqen me të gjitha mundësitë e tyre. जो बच्चों की Pra bëjnë sakrifica të panumërta për fëmijët e tyre. Për këtë arsye, से गरीब वालिदैन Allahu i lartësuar thot në një ajet tjetër, pra në Kur'an, सही परवरिश हो इसके लिए वो बेशुमार कुर्बानियां भी करते हैं وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Do të thënë, Zoti ju të ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd përveç atij dhe që të silleni mirë me prindërit. ओकेलाहुमा फला Nëse njëri prej tyre ose të dy arrin pleqërinë të tij, mos u thuaj as mos ju zemro, por drejtoju atyre me fjalë të buta e me respekt. ये ताकीदी हुक्म दिया है कि तुम इसके सिवा किसी की बात न Nga një herë më vjen ankesa, jo vetëm nga prindërit e fëmijëve të pa edukuar, por edhe nga prindërit e fëmijëve që kanë edukat, që fëmijët e tyre nuk po kujdesen mirë ndaj tyre. Jo vetëm që nuk po përmbushin detyrën e tyre, por madje bëjnë edhe padrejtësi. Nga një herë motrat më shkruajnë për vëllezërit e tyre që si në zemërim e sipër edhe arrin të ngrejnë dorë mbi prindërit. जाहिल बच्चों के Sidomos kur vjen çështja e ndarjes së pasurisë, atëherë këto shqetësime lindin. अदा नहीं करती बल्कि Prindërit, बाज बहनें fëmijët nëse kanë sy tek pronat në jetën e prindërve, atëherë në shtëpitë e tyre shpesh lindin këto probleme. Madje nga një herë situata
vështirësohet जहाँ जायदाद का मामला, edhe përkeqësohet वालिदैन की जिंदगी dhe prindërit nëse gjatë jetës së tyre ndajnë pasurinë në fëmijët e tillë, atëherë ata fëmijë pastaj jo vetëm që nuk e përmbushin detyrën e tyre, por sillen keq ndaj prindërve, madje arrin t'i bëjnë t'i përjashtojnë nga shtëpitë e tyre. मिसालें ऐसी मौजूद हैं हमारे अंदर भी। Këto sjellje të këqija fatkeqësisht po ndodhin edhe mes nesh. Ky mësim, pra në fakt në këto vende ku liria, pra në emër të lirisë pas moshës 18 vjeçare, ये तालीम जो माँ बाप का एहतराम mund të kalojnë çdo kufi, नहीं सिखाती, क्योंकि यहाँ अमूमन ये कहा जाता है कि बच्चे i shfrenon edhe i shfrenon dhe i lejon që ata të tregojnë mos respekt ndaj prindërve të tyre. Ndërsa mënimi i Islamit është की इज्जत कायम ai më i shkëlqyer, नहीं, तालीम i cili thotë që बल्कि जहाल të silleni kaq butë me prindërit që as nuk duhet të thoni uf kur të dëgjoni apo të hasni në një gjë që nuk ju pëlqen. को उफ तक न करो। Madje thotë ये एहतराम कायम करो e, माँ बाप के Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ju as nuk mund të ktheni favorin që ju kanë bërë prindërit. Edhe në këmbim të gjithë atyre sakrificave që ata kanë bërë, ju vetëm silluni mirë ndaj tyre. Dhe Allahu thotë që jo vetëm të keni sjellje të mirë, por edhe të bëni lutje në mënyrë të vazhdueshme, duke thënë Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. O Zoti im, mëshiroj ata të dy ashtu siç ata më kanë mëshiruar kur unë kam qenë i vogël. Pra, këto janë vlerat që mëson Islami. Edhe इस तरह मेरे बचपन में मुझ पर रहम करते रहेंगे। kjo lutje nuk bëhet vetëm gjatë jetës së prindërve, por ये आला अखलाक हैं fëmijët duhet të bëjnë edhe gjatë vdekjes edhe pas vdekjes së tyre. Domethënë, ये वो आला मयार हैं kjo lutje është अपने वालिदैन në njërin anë edhe për këtë botë, por nëse prindërit kanë vdekur, atëherë kjo lutje funksionon edhe për jetën tjetër, që Zoti t'i mëshirojë prindërit edhe në këtë botë, edhe nëse ata nuk janë në këtë botë, atëherë edhe në botën tjetër. Kaq e gjatë, pra kaq i gjatë mund të jetë shpërblimi i tyre për favoret që ata kanë bërë ndaj fëmijët. दूसरे Mesiu premtuar Islam thot, अगले जहान तक भी जाए। Zoti dëshiron që të mos bëheni robër të dikujt tjetër dhe të silleni mirë me prindërit. Në të vërtetë, prindërit bëjnë खुदा ने ये चाहा है një përkujdesje të veçantë ndaj fëmijës. वालिदैन से एहसान Atëherë, kur fëmia nuk gëzon asnjë forcë, अल्लाह की इबादत करो। sa shumë shërbime i bën nëna fëmijës, e pastaj sa shumë mundohet edhe babai për të kujdesur për të dy. Zoti i Madhërisëm vetëm me bekimin e tij ka krijuar dy mbështetje të fuqishme për njeriu në një kohë kur ai gjendet i paaft, dhe u ka dhënë të dyve një hije të dashurisë së tij. महज अपने फजल से Por mos harroni që dashuria e prindërve është e përkohshme, ndërsa ajo e Zotit është reale. Në fakt, derisa Zoti nuk dërgon një shenjë në zemrën e njeriu, ai nuk mund të ketë dashuri ndaj dikujt, qoftë ndaj shokut apo ndaj në një të afërmit tjetër. Në fakt, kjo është një shenjë e përsosmërisë së përkujdesjes që i bën Zoti njeriu, कुलूब में अल्लाह ताला që prindërit kanë një dashuri kaq të madhe ndaj fëmijëve të tyre, saqë përballojnë me gëzim çdo sakrificë. हाकम हो Madje से मोहब्बत नहीं कर सकते। bëhen gati edhe të vdesin për hir të tyre. ये तराज है, Prandaj Kurani thot, ऐसी मोहब्बत करते हैं कि उनके तकफुल में हर किस्म के दुख mos u thuaj as mos ju zemro prindërve, por drejtoju atyre me fjalë të buta e me respekt. Thot Mesiu premtuar Islam, i pari që i është dhënë kjo porosi ishte pikërisht i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por në fakt, në emër të tij kjo porosi i është dhënë umetit të tij, sepse profeti ton sallallahu alaihi wasallam
i kishin vdekur prindërit që kur ai ka qenë i vogël. उनकी बुजुर्गी का लिहाज है। Përveç kësaj, në këtë ajet ka një sekret लेकिन दरअसल i cili është për ata që adhurojnë idhujt, वो आंसर में मुखातिब किया गया है, लेकिन duke treguar, duke dhënë pse pari porosin që të adhuroni vetëm Allahun dhe askën tjetër përveç tij. Edhe pastaj duke dhënë porosin që të silleni mirë ndaj prindërve të tyre, ndaj prindërve tuaj. Në këtë ajet Zoti ka mësuar që तू अपने वालिदैन की इज्जत कर, edhe prindërit janë një lloj krijues, बुजुर्गाना मर्तबे का, ashtu siç Zoti është. दूसरों को अपने वालिदैन की Por sigurisht që të dy nuk mund të krahasohen. Dhe nëse pas Zotit dikush mund të jetë i tillë i cili bën më shumë ti dobi njeriu, është janë pikërisht prindërit. Edhe nëse pas Zotit, nëse do të lejohet të adhurohet dikush tjetër, do të ishin pikërisht prindërit, sepse ata i kanë bërë më shumë ti dobi fëmijës, pra njeriu, se sa dikush tjetër në këtë botë. Por Zoti thot se edhe ata nuk duhen adhuruar, sepse edhe ata, edhe dashuria e tyre ndaj fëmijëve është një hije e dashurisë së Zotit që ai ka ndaj njerëzve. औलाद को उनकी खुदसाली Pra, ky është mësimi i Islamit ndaj për ata idhujtar që adhurojnë idhuj. उनकी भी एक रबूबियत है। Këtë pozitë ne duhet të kemi parasysh që kanë prindërit. Në një hadith tjetër i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot निगहदाश्त का जोश है, të shkatrohet nderi i atij personi, dhe këtë fjalë ka përdorur 3 herë. Të shkatrohet nderi i atij personi. Duke thënë këtë fjalë tha nderi i atij personi i cili ka gjetur prindërit e tij të moshuar dhe nuk ka fituar xhenetin fal tyre. ये अल्फाज Pra duke i shërbyer ata. 3 दफा दोहराए। यानी ऐसा शख्स बदकिस्मत। Porosia tjetër e radhës është साहबा ने पूछा तो कौन सा वो शख्स है? Allahu thot mos vritni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë. और फिर उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो सके। Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq. Në fakt edhe kjo ka disa kuptime. अगला हुक्म Por përveç kësaj, këtu mund të përmendim edhe një urtësi të porosive të Kuranit famlart. Se pari fëmijëve u tha që të sillen mirë me prindërit, të shërbejnë atyre e të mos u zemërohen për shkak të ndonjë fjale apo veprimi prej tyre. कुरान करीम के अहकाम की एक और खूबसूरत Padyshim, njeriu kundërshton vetëm atëherë kur atij nuk i pëlqen diçka. वालिदैन की खिदमत करना। Dhe Kurani thot se edhe nëse atij nuk i pëlqen ndonjë fjalë e prindërve, prapse prap ai duhet të sillet me dashuri e mëshirë ndaj tyre. Pra kjo ishte porosi që u takon fëmijëve. Tani në vazhdim, Kurani porosit edhe prindërit, që të rrisin dhe edukojnë mirë fëmijët e tyre, të mos mbajnë asnjë gjë të mangët në mbrojtjen apo brumosjen e tyre me vlera të larta morale. Prindërit janë të detyruar ta zbatojnë këtë porosi aq mirë, saqë edhe varfëria nuk duhet t'i pengojë ata në këtë detyrë. Pra, Kurani obligon prindërit që të rrisin e të edukojnë mirë fëmijët e tyre, në mënyrë që fëmijët të mos vdesin shpirtërisht e moralisht. अखलाकी लिहाज से मुर्दा ना हो जाए, Pra, उनकी सेहत की तरफ तवज्जो ना, Kurani thot, उन्हें कत्ल ना करो। mos i vritni duke u treguar të pakujdesshëm ndaj mirëqenies së tyre. Mos kurseni asgjë që ata të mos shkatrohen. जब रबूबियत का मुकाम दिया गया है Nëse Kurani तो बच्चों की जरूरत u dha pozitën e krijuesit dhe mbajtësit në këtë botë, pra prindërve, në raportet që ata kanë ndaj fëmijëve të tyre, atëherë në anën tjetër edhe i ka ngarkuar me përgjegjësinë e rritjes dhe edukimit të tyre. Obligimi i prindërve është që t'i bëjnë fëmijët pjesëtar konstruktiv të shoqërisë. E nëse ata nuk e kryejnë këtë obligim, atëherë kjo është e barabartë me vrasjen e tyre. Padyshim, asnjë person që ka pak mend nuk vret fëmijët e tij. Përveç disa maniakëve, të cilët duke harruar Zotin ndjekin vetëm dëshirat e tyre. Raste të tilla ndodhin edhe këtu, her pas here, që publikohen edhe në media, që filani duke bashkëpunuar me një shok ka vrarë fëmijët e vet. Ose kjo ndodh edhe në vendet e varfra, që prindërit duke u shqetësuar tejmase nga hallet e tyre, i vënë flakën edhe vetes edhe fëmijëve të tyre.
Pra bëhet fjalë për një situatë dëshpërimi ose çmendurie të skajshme, por në përgjithësi nuk ndodh që dikush të vret fëmijët e tij. Edhe siç u tregova që edhe ky ajet ka disa kuptime, dhe njëri prej tyre është ky që nëse prindërit nuk kujdesen mirë ndaj fëmijëve të tyre, nëse nuk i rrisin mirë, nuk i edukojnë siç duhet, atëherë edhe kjo sjellje e tyre është e barabartë me vrasjen e fëmijëve të tyre. Disa njerëz nuk arrin të kujdesen për fëmijët e tyre për shkak të biznesit apo punës së tyre. I harrojnë. Dhe për këtë shkak fëmijët prishen. Kjo ankesë tashmë ekziston edhe në xhamatin tonë. Nënat më ankohen që baballarët nga që nuk ndodhen në shtëpi, por më shumë janë në punë, janë jashtë, ata nuk arrin të kujdesen siç duhet për fëmijët, dhe si rrjedhoi fëmijët po prishen. Sidomos kur fëmijët bëhen adoleshent, ata kanë nevojë për miqësinë e babait. Unë kam thënë këtë shumë herë edhe më përpara. उन्हें बाप की तवज्जो और दोस्ती की जरूरत है। Nëse nuk e gjen këtë miqësi, pra nëse fëmijët nuk e gjen këtë miqësi, ata janë më shumë të lidhur me shoqërinë e jashtme, nga e cila më shumë mësojnë gjërat negative. बच्चों का Kjo është një vrasje morale e fëmijëve. Babai mund të jap 100 justifikime, duke thënë se gjithçka po bëj për fëmijët e mi, për të ardhmen e tyre, e kush e di se çfarë. Por çfarë dobi do të ketë nga pasuria që i prish edukimin e fëmijëve? Madje nëse babai do të lërë një pasuri të tillë, nuk dihet se fëmijët e tij a do të jenë në gjendje ta mirëmbajnë atë. Pra, atij do t'i prishet edhe pasuria, por edhe fëmijët. Një tjetër dukuri që është shumë e përhapur, sidomos në vendet perëndimore, tani më ekziston edhe në xhamatin ton, që edhe nënat shkojnë në punë dhe nuk kujdesen fare për shtëpinë. Nxjerrin justifikime të ndryshme për t'u sjellë ande këndej. Përgjithsisht kërkojnë punë ose punojnë, por fëmijët kur kthehen nga shkolla nuk gjendet njëri në shtëpi që të kujdeset për ta. Nënat justifikojnë se nuk u dalin shpenzimet e shtëpisë, andaj detyrohen të punojnë. Megjithatë, ka një numër të konsiderueshëm edhe të atyre, të cilat punojnë vetëm për shpenzimet e tyre personale. E kur kthehen të lodhura nga puna, nuk kanë mundësi të kujdesen për fëmijët. Në këtë mënyrë, për shkak të pakujdesis, kompleksit inferior, fëmijët prishen. Por ekzistojnë edhe gra të tilla, të cilat detyrohen të punojnë për shkak se burrat e tyre rrinë kot dhe pa punë. Pra, edhe baballarët e tillë të kot duhet të kenë frikë ndaj Zotit që me kotësinë e tyre ata po bëhen shkaktar të vrasjes së fëmijëve të tyre. Një tjetër rast është kur burrat nuk kujdesen për gratë e tyre. Edhe kjo është një lloj vrasjeje. Kalifi i dytë i Mesihut premtuar, Allahu i mëshiroft, dha një shembull të kësaj. Ai tha që gjatë shtatzanisë, nëse burri nuk kujdeset mirë për shëndetin e gruas, atëherë fëmia dëmtohet. Dhe edhe kjo është një lloj vrasje. Një kuptim tjetër i këtij ajeti është që bashkëshortët nga frika e varfërisë nuk duhet të ndërpresin lindjen e fëmijëve. Lindja e fëmijëve mund të ndërpritet vetëm nëse rrezikohet shëndeti i gruas, ose disa herë, duke parë gjendjen e foshnjës, mjekët sugjerojnë për abort. Pra, në këto rastesh aborti është i lejuar, por jo nga frika e varfërisë. Allahu thot, ne ju ushqejmë ju dhe edhe ata. Në një ajet tjetër, Allahu madhërisht thot, inna qatlahum kana khit'an kabira. Më thënë, vrasja e tyre vërtet është një mëkat shumë i madh. Muslimanët e vërtet kur nuk e bojnë një gjë të tillë. Jo vetëm mëkatet e mëdha, ata nuk u afrohen as mëkateve të vogla. Andaj ne duhet të kemi shumë kujdes për këtë çështje. Prindërit duhet të kenë vëmendje të veçantë ndaj rritjes dhe edukimit të fëmijëve të tyre, sepse ata janë e ardhmja e shoqërisë dhe si të tillë duhet të jenë konstruktiv për të, për kombin dhe për vendin.
कबीरा गुनाह की Prindërit छोटे गुनाहों से भी बचते हैं। duhet t'u japin kohë fëmijëve të tyre, duhet t'i lidhin me xhamat. Padyshim përgjegjësia e parë e edukimit dhe rritjes së tyre është e prindërve. Andaj ata në vend t'u japin përparësi dëshirave të tyre, duhet të kenë vëmendje të veçantë në rritjen dhe edukimin e fëmijëve. घरों में Babai nuk mund të justifikojë duke thënë se kjo punë i takon nënës, e as nëna nuk duhet të mendojë një gjë të tillë. Kjo është një detyrë e përbashkët e të dyve. Vetëm fëmijët e atyre prindërve edukohen mirë, të cilët bashkërisht japin kontributin e tyre. Pra, ku të dy luajnë rolin e tyre ashtu siç duhet. वालिदैन को अपनी तरजीहात के बजाय बच्चों की तालीम और तरबियत की तरफ खास तवज्जो देने की ज़रूरत है। बाप ये नहीं कह सकते Në vendet perëndimore कि बच्चों की तरबियत का është një shqetësim gjithmonë në rritje që ka shumë fëmijë që domethënë shumë fëmijë kanë një prind dhe kjo si rrjedhoi e numrit të madh të divorceve. दोनों अहम किरदार Fëmijët e tillë në përgjithësi nuk edukohen mirë, madje shkatrohen. Edhe në shkollat ku shkojnë këta fëmijë, organizatorët e tyre atyre shkollave ankohen duke thënë se u kanë ardhur në majë të hundës fëmijë të tillë. Ankohen madje edhe efektivat policor që shërbejnë që bëjnë shërbimin pranë shkollave ku ka fëmijë të tillë. Fëmijët që më vonë bëhen kriminal shpesh vijnë pikërisht nga kjo shtresë, në të cilën ata prishen që në vogli, të cilët nuk gëzohen për kujdesjen e mirë nga prindërit e tyre. Këtu dua të shpreh një gjë shumë shqetësuese, që edhe te ne po rritet tendenca e divorceve. Dhe për këtë shkak fëmijët po prishen. Disa herë divorci bëhet që në fillim, e disa herë bëhet kur fëmijët janë të rritur. Edhe babai, edhe nëna, të dy duhet të reflektojnë që në vend të japin përparësi egos së tyre, duhet të sakrifikojnë për fëmijët. Allahu na mundsoft gjithne që të veprojmë në përputhje me porositë e Kuranit famlart. Kam përmendur 3 porosi në këtë fjalim, të tjerat inshallah taala do t'i përmend radhës tjetër. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر